qëndrojnë. A ju duk, sepse akuzat që vinë nga partit në nivel qëndror, po them, ish opozitorës, tash s'po e din kush në pozite. Edhe Lumira Abdigjiku akuzuan për një lloj shantazhi në këtë deklaratë. Po s'ka të bëj, unë e kuptoj edhe kjo është në kuadrin e kësaj fushatës që tash më sonte filloi për balotazhet, por megjithatë nuk është shqetësuese gjuha e secilit kamp politik. Këtë synojnë të marrin, maksimizojnë numrin e mbështetësve vet, të synojnë sa më shumë komuna që të fitojnë. E pas ka përmend aty në fjalimin e tij edhe zoti Kurti që uron suksese edhe kandidatit të PDK-s që është në bashkëqeverisje me ta në Dragash, për dallim prej PDK-s e cila është pozicionuar për asnjë bashkëpunim të mundshëm qoftë në nivelin lokal me lëvizjen vetvendosje. Domethënë për te gjuhës, për te asaj që flitet në për tubime ku janë mbështetësit e tyre politike, konsideroj që e rëndësishme është ky fillim i bashkëpunimeve në nivel lokal. Dhe kështu duhet jetë, sepse secili grupim politik duhet të punojë për interesin qytetar. Dhe e konsideroj që pavarësisht tendencave që në studio televizive deri diku e kemi edhe këtë punë, po jo deri në masa shumë të mëdha, për të bërë rreth polarizimeve, e shoh që në nivelin lokal ka filluar një shtrirje dhe kjo na gëzon pa diskutim. Unë pe kam një problem se kjo, kur s'po tregon, është mirë a është keq, kjo veç po tregon që ka ndodhur. Ky bashkëpunimi thash na gëzon të gjithëve që ka filluar në nivel lokal. Me komente Albin Kurtit që ja u bllokoi parë nëse s'votoni për partitë teme. A mirë a keq? Leti ja ndodh as ndodh. E diskutuam që buxhetet e komunave nuk mund t'i bllokojë askush, ashtu siç nuk është bllokuar Prishtina. Domethënë ka që tjetër temë. Vullneti i tij për me mashtru qytetarëne. Nuk është vullnet për të mashtruar. Është drejtë jotja me kuptu çysh ti ki qef. Po për tek kësaj e konsideroj që ai ka qenë i qartë me mbështetësit e tij atje, ka kërkuar mbështetje për kandidatët e tij që i kanë të bardhë dhe është krejt në rregull, sepse e bën secili kamp politik. Domethënë, okay, e kuptova. Ai ka thotë që në fushatë elektorale bën edhe me rrejt. Unë nuk e thash këto, nëse ti do me përcjell kështu, je i lirë me po. A thash kështu? Sepse megjithatë drejta fjalës këtë vend garantohet me kushtetutën. Po në çështje do të më lidh, ti the me të drejtë, nuk është e vërtetë që ka mundësi me u blloku buxhetin komunal. Nuk e tha që bllokoj, nuk e tha as që do ta bllokojmë. Nuk ja parë tha. Në anën tjetër po thua Albin Kurti ka të drejtë të përdor çfarë do lloj gjuhë që të marr vota se në fushat. Dhe po e dëshmon vetë mas nej që çka tha është e pavërtet. A je ka thënë pra që Albin Kurti është rëndës? Unë nuk e thash, është drejtë juaj të thoni çfarë do që ju keni vullnet për të thënë, sepse për të thënë çfarë do. Jo, në rregull është, dhe se ky e konsideron që me një gjuhë të tillë i bën derë edhe vetes është krejt në rregull. Unë absolutisht fjalën e lirë nuk e kam në plan ta cenoj. Ky ka të drejtë. Po edhe fjala e lirë ka një drejtë shpreh çdo që ky e kupton. Edhe ashtu çysh ky e kupton. Nuk marr përgjegjësi. Që kjo fjallë në që ka tu ka me dora